Për Ilir Metën, vendimi që u dha ditën e premte nga apeli për vullën e Partisë Demokratike është regji e mirë menduar Edi Ramës. Në takimin me strukturat në vaun e Dejës, kreu i Partisë së Lirisë me bindje u shpreh se opozita nuk do të mungojë në zgjedhjet e 14 majit. Rama forma është zhndërimi i reformës në drejtësi që pritej të sillte më shumë drejtësi për vendin dhe për të gjithë qytetarët. Nga ajo drejtësi si pas kushtetutës që u bë dhe me 120 vota, pikërisht në rama formën për mes kapjes antikushtetuese të drejtësisë. Nuk kam patur unë asnjë iluzion që dje një vendim i tillë do të vinte. Sepse vetëm një naiv dhe pa eksperiencë politik mund të mendonte se zvarritja për një viti e çështjes së vulës Partisë Demokratike ishte një rastësi. Jo, ishte një regji e mirë menduar e Edi Ramës. Me ta tha se Shqipëria ka pushtet vendor monist, diskriminues dhe tërsisht e transparent, përveç Bashkisë së Shkodrës, që sipas tij bëton të gjitha veprimet e saj sepse drejtohet nga opozita.